klubi shumë sport është Partizani po nisë të ringjallet. Një nga emrat më të mëdhenj të sportit shqiptar ka zgjedhur ta fillojë me boksin, për ta vijuar me sportet e tjera. Duke marrë parasysh që kemi të bëjmë me një klub me traditë, me një klub të disiplinuar, vërtet është kënaqësi që sot ne nëpërmjet këtij ekipi të këtyre të rinjve të fuqishëm dhe simpatik të ekipit të boksit, neve ringjallim thash edhe një traditë në ato sporte, po në këtë klub, të cilat unë i quaj sportet elitare të Shqipërisë. Në prezantimin e skuadrës së boksit ishte i pranishëm edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Boksit Paulin Sterkaj dhe drejtori i klubit shumë sportësh Partizani Mirjana Akani. Klubi sportiv Partizani i themeluar në 1946-ën, deri në fillim të viteve 90, numëronte mbi 1200 sportistë angazhuar në 102 ekipe.